bukura. Edhe pse gjërat që pastaj nuk i dinit, më thojni. Oh. Seriously. Seriously. Nëntor 1556, 18 kilometra në veri të Delhi, një ushtri morgul mposht forcat hindu të përgjithshme Hemu, duke i siguruar Akbarit fronin e Indis. 5 nëntor 1872, e drejta e votës së grave, në kundërshtim me ligjin edhe ushtrimit të së drejtës së votimit, nga gratë Susan Anthony votoi për herë të parë dhe u gjobit me $100. 5 nëntor 1895, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, George Selden arrin të marrë patentën e parë amerikane për një automjet. 5 nëntor 1913, mbreti Otto i Bavarisë u rrëzuar nga kushëriri i tij, princi Ludwig, i cili mori titullin Ludwig i III. 5 nëntor 1930, shkrimtari dhe dramaturgu amerikan Sinclair Lewis merr çmimin Nobel për letërsi. Ai u bë i pari amerikan që e fitonte një çmim të tillë. 5 nëntor 1964, lançohet sonda e dytë hapsinore drejt Marsit, si pjesë e misionit të parë amerikan të këtij lloji, Mariner 3. Për fat të keq, ky mision dështoi. 5 nëntor 1994, 45-vjeçari George Foreman u bë kampioni më i vjetër botëror në boks në kategorinë e peshave të rënda, duke hedhur knockout Michelle Moorer. 5 nëntor 1994, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u publikua një letër e ish-presidentit amerikan Ronald Reagan, në të cilën ai shkruante se vuante nga sëmundja e Alzheimer. 5 nëntor 2006, Saddam Hussein, ish-diktatori irakian, u dënua me vdekje në gjyqin e shkallës së parë. 5 nëntor 2007, u prezantua për herë të parë nga Google sistemi operativ Android. Në vitin 2013, përdoruesit e tij ishin më shumë se 900 milion. 5 nëntor 2008, senatori Barack Obama zgjidhet presidenti 44 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe bëhet njeriu i parë me ngjyrë në histori që mbante këtë pozicion. 5 nëntor 2012, asteroidi 214-869-2007 PoA8 kalon vetëm 6.5 milion kilometër nga Toka.